مبطلات الصلاة. Gjërat që vlerësojnë namazin. La bud na'rif mubtilat as-salah hatta la takun as-salah batila. Patjetër duhet të njohim vlerësuesit e namazit në mënyrë që të mos falim kot. Al-awwal al-kalam al-amd ma'a al-ilm wa al-dhikr, yani yatakallam fi as-salah muta'ammidan, 'aliman tahrim al-kalam fi as-salah dhakiran la nasiya. Gjëra e parë që e prish namazin është të falësh me qëllim, do thotë jo nga harresa ose jo nga habia, por fol me qëllim. الثاني الحركة الكثيرة المتتابعة المتوالية عرفا لغير حاجة يعني تنظر إليه تظن غير مصلي من كثرة ما يتحرك يخرج التليفون أو يصنع كذا أو يصنع كذا نعم تظن غير مصلي من كثرة ما يتحرك بري جرا që prish namaz gjithashtu është edhe lëvizja të shpeshta në namaz aq të shpeshta sa që nëse dikush nga jashtë shikon thotë ky nuk është duke u falur الانحراف الكثير عن القبلة يعني هذه القبلة انحرف وهذا الاتجاه أو هذا الاتجاه Gjëja e tretë që e prish namazin është devimi i madh prej kiblës, sikur për shembull me kanë kibla me një drejtim, kë falet me një drejtim tjetër. Adh-dhahik. Qeshja, gjithashtu e prish namazin. Al-akl. Ngrënja e ushqimit. Ash-shurb. Pirja. Inkishaf al-awra, khasa men yusalli fil bintal indama yarka' aw yasjud, idha inkashafat al-awra min huna, as-salah batila hatta wa in kan an ghayr 'amd. Prej gjëra që e zhvlerësojnë namazin, gjithashtu është zbulimi i pjesëve të tushme, siç është rasti atyre që falin me pantalona dhe kur të ulen në ruku apo në sejdë, ju zbulohet dot pjesa e hapur me trupit dhe kështu ju zbulohet avreti. Intiqad at-tahara, yani al-an idha kharaj minhu yaqinan rih mathalan la yastati an yukmil as-salah, batalat as-salah al-an, yakhruj yatawadda thumma yarji' yukmil as-salah. Po ashtu aja që e prish namazin është prishja e pastërtisë, e abdestit, që uftë me siguri, jo me dushim, me siguri, nëse e del, për shembull, gazra apo gjërat të ngjajshme, me siguri atyre kjo e prish namazin.